Në përvjetorin e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Shoqata Miq të Amerikës ngritën flamurin e Amerikës në sheshin Bill Clinton në Prishtinë. Flamuri amerikan u ngrit me nderime të larta nga garda ceremoniale Forcës së Sigurisë së Kosovës. Përfaqësuesi i organizatës Miq të Amerikës, Agim Recepi, tha se me këto aktivitete tregojnë falënderimin që e ka Kosova për Amerikën. Qëllimi i organizimit këtij evenimenti është me tregu një respekt me në formë konkrete ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës për krejt ato që kanë bërë për popullin e Kosovës, institucionet e Kosovës. Pjesëtari i KFOR-it amerikan në Kosovë, Todd Jacobas, ndërkaq tha se ndihet i nderuar me mënyrën se si kushtohet rëndësi kësaj feste në Kosovë. This is it's unbelievable to see the amount of Jam i befasuar nga kjo që po e shoh, sepse nuk e kam besuar që në Kosovë i kushtohet kaq rëndësi e madhe kësaj dite. Në emër të 320 milion amerikanëve ju faleminderit që e kujtoni ditën tonë të pavarësisë. Dhe është një privilegj për mua që e kam mundësinë të jem këtu në Prishtinë dhe që kam mundësinë të festoj këtë ditë së bashku me ju. Ndërkohë, Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka uruar popullin dhe qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke vlerësuar lart për krajën e ofruar për Kosovën. Katërkorriku 1776 është një prej datave më të rëndësishme në historinë e njerëzimit, pasi që në këtë ditë u miratua deklarata e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara. Qytetarët dhe qeveria e Kosovës i janë përjetë mirënjohës SBA-ve për përkrahjen e ofruar. Kosovarët mbesin populli me pro-amerikan në botë dhe ne jemi shumë krenar për këtë fakt. Edhe kryetari kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, uroj të gjithë qytetarët amerikan për ditën e tyre kombëtare. Sa herë kujtojmë katërkorrikun e vitit 1776, ditë lindjen e kombit amerikan. Njëkohësisht kujtojmë dhe nderojmë vlera që mishron ky komb, demokracinë liberale, sundimin e ligjit, sovranitetin e popullit, lirinë dhe të drejtat e njeriut. Janë pikrisht këto vlera, fal të cilave bota është më paqësore, më e drejtë dhe më e lirë. Janë po këto vlera që mundësuan lirinë dhe pavarësinë e atdheut tonë Kosovës. Popullin amerikan për ditën e pavarësisë së tyre e uruan edhe përfaqësues të institucioneve të partive të tjera politike në Kosovë.